Data 10 është data e fundit që është shënuar në tabelat e klasave në gjimnaze. Nxënësit prej ditës së enjtes do ta zhvillojnë mësimin online, duke marrë parasysh faktin e përkeqësimit të situatës pandemike. Ndërkohë që mësimi zhvillohet virtualisht, klasat dhe korridoret e gjimnazeve janë bosh. Vendimin e së mërkurës e shpjegoi drejtori i Drejtorisë së Përgjithshme të Arsimit Parauniversitar, Fiqiri Cifligu. Në një deklarat për mediat, ai tha se në dy javët e ardhshme do të zbatohet skenari i tretë i mësimit, ai online. Kjo metodë do të aplikohet në 115 gjimnaze të vendit dhe bëhet e ditur se orët mësimore do të jenë nga 25 minuta. Aktualisht ne kemi në të 10 zyrat arsimore ku mësimi kalon online 215 gjimnaze, publike dhe jo publike, me rreth 48.000 nxënës. Ky vendim shpjegon Cifligu vjen pas përkeqësimit të situatës në shkolla, ku është vënë në re një rritje e numrit të mungesave, por shifrat zyrtare të infektuarve i ka vetëm Ministria e Shëndetësisë, tha ai. Aktualisht ka pasur një shtim të numrit të mungesave dhe kjo ka qenë arsyeja që kaluam në këtë skenar. Dhe për shifrat e infektuarve do drejtoni Ministrisë së Shëndetësisë. Në ditën e parë të zhvillimit të mësimit online, komunikimi mes prindërve, mësuesve dhe gjimnazistëve është bërë përmes grupeve virtuale, ku janë raportuar mungesat dhe arsyet e tyre.